Mirëmëngjes të gjithëve, i nderuar Kryeministri i Republikës së Shqipërisë zoti Edi Rama, e nderuar e ngarkuara me punë e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës zonja Leyla Moses Ones, i nderuar ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri zoti Luigi Soreka, të nderuar keynote speakers, ambasador Shannon dhe profesor Server, si dhe kolegë të tjerë të nderuar në këtë panel, të nderuar përfaqësues të trupit diplomatik të akredituar në Shqipëri, kolegë akademik, studius, përfaqësues të shoqërisë civile dhe të mediave, të nderuar pjesëmarrës në këtë konferencë shkencore ndërkombëtare të organizuar nga Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë. Nuk dua ta fsheh që në këtë fjalë hyrëse emocionin që kam përpara pjesëmarrjes së një numri kaq të madh personalitetesh të nderuar të jetës publike dhe akademike, shqiptare dhe ndërkombëtare. Së pari, sepse çdo rast që më shtyn të lëmë një anë, qoftë edhe përkohësisht petkun e politikanit dhe më jep mundësinë të rikthehem sërish misionit të akademikut, më jep një kënaqësi të papërshkrueshme. Akoma me veçantë është kjo ndjesi në momentin kur selia akademike dhe promovuese e kësaj konference kaq ambicioze është Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë. Në këtë ditë pikërisht në vitin e dekadës parë të jetës së këtij institucioni të rëndësishëm të arsimit lart shqiptar, kam derin e posaçëm të jem ngarkuar nga Senati Akademik me hapjen e punimeve për këto 2 ditë të konferencës studimore shkencore kushtuar politikës së Shteteve të Bashkuara në Ballkanin Perëndimor. Piknisja jonë për një event të këtyre përmasave është e lidhur së pari me një shqetësim të errshëm intelektual dhe politik që ka të bëjë me aktualitetin dinamik të rajonit, ku Shqipëria bën pjesë dhe los një rol shumë të rëndësishëm. Akoma më do me thënë se bëhet një përpjekje e tillë kur rrethanave gjeografike të marra në shqyrtim i bashkangjisim rolin dhe rëndësinë që ka për zhvillimet bashkohore në Ballkan politika jashtme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndonse jo shumë afër, Shtetet e Bashkuara gjeografikisht me Ballkanin Perëndimor, veçanërisht në 100 vjeçarin e fundit është kthyer për arsye të rëndësisë gjeostrategjike në hapësirë të një rëndësie të veçantë për interesat e politikës amerikane. Kjo edhe për fakti që gjeografikisht, por dhe historikisht, Ballkani Perëndimor është pjesë integrale e gjithë hapësirës mesdhetare dhe europiane jug-perëndimore që vazhdon pa rreshtur të tërheqë vëmendjen dhe përkushtimin e arkitektëve të politikës së jashtme amerikane. Nga ky këndvështrim i rëndësishëm, jo vetëm për Ballkanin Perëndimor, por edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë do të përpiqet gjatë 2 ditëve të ofrojë gjithë kontributin e tij shkencor, modest, por dhe serioz, dhe të vendosur duke nxitur e organizuar një konferencë të këtyre përmasave pikërisht këtu në Tiranë. Gjatë 2 ditëve ne do të hedhim për diskutim të gjitha çështjet që në këndvështrimin shqiptar e më gjerë vlerësojnë më vëmendje të veçantë rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në rajonin tonë. Rast ky që na u duk me të vërtetë i blefshëm për të bërë bashkë personalitetet jetës publike, shoqëritë civile, gazetare, analistë, studiues të shkencave juridike, politike, të marrëdhënieve ndërkombëtare, ekonomike dhe historike, me synim kryesor zgjerimin e hapësirave debatuese të kësaj konference. Të nderuar pjesëmarrës, ky vit plot një shekull pas hapjes solemne të bizetimeve të paqes që u zhvillua në Versailles, që i dha fund operacionit të zhvilluar përgjatë konfliktit parë botëror, bardh dhe për kujtimin e angazhimit të parë, vërtet domethënës të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në planin global. Kanë kaluar më shumë se 100 vite pra që kur Washingtoni nisi të prodhoi një qasje politike dhe diplomatike që i tekalon brigjet gjeografike të 2 oqeaneve që e rrethojnë atë. Rëndësia e një rrisie të tillë ka lënë shenja të pashlyeshme historike dhe për rajonin në të cilin Shqipëria bën pjesë, duke u kthyer në faktor me impakt të paprecedent të gjithë zhvillimet e mëpasme. Është i njohur, i kthyer gati në një aksion të rëndësishme, paradigmatike, ndikim historik i jashtëzakonshëm që pati veprimtaria e shquar diplomatike e administratës së presidentit Wilson në fatet e Shqipërisë. Pas një dyshim që në këndvështrimin e një analize jo vetëm historike, kemi bindjen e padiskutueshme se gjërat do të kishin rrjedhur krejt ndryshe nëse Washingtoni nuk do të kishte mbajtur pozicionin që mbajti. Akoma më keq nëse politika jashtme amerikane nuk do të kishte qenë fare e pranishme për fatet e atëhershme dhe të mëvonshme të Shqipërisë. Megjithatë, pavarësisht evolucionit shpesh herë dramatik dhe të papërshkrueshëm të ngjarjeve që rodhën pas, pavarësisht se ai konflikti sapo mbyllur u ndoq, vetëm 2 dekada më vonë,
Nga një tjetër dhe më i ashpër, lidhjet mes Ballkanit dhe Shteteve të Bashkuara nuk u shkëputën asnjëherë. Nëse sot mund të pohojmë me plot bindje se lidhja politike dhe kulturore mes dy anëve të Atlantikut, duke llogaritur dhe ulje ngritjet e erpaseshme, vazhdon të jetë një rëndësie kardinale për vetë fatet e popujve të përfshirë, kurse si rajoni që do të jetë në qendër të kësaj konference nuk mund të përjashtohet nga një ekuacion i tillë gjeopolitik dhe gjeostrategjik. Në këtë kuptim, ndonse për gati 45 vite të kaluarat, pesha dhe ndikimi amerikan Ballkan pëson një ndryshim konceptual, jo pak domethënës, kjo nuk duhet të interpretohet si zbegje apo për më tepër si një ndryshim vektorial. E në fakt, do të ishte pikërisht prania amerikane në Ballkanin e socializmit real, shpesh e padukshme, shpesh maksimalisht e kujdesshme, por asnjëherë të rësisht e huaj që të vepronte si shtys kapilare në gjithë zhvillimet që i paraprindën ndoqën rënien e murit Berlinit. Nga ajo kohë më pas, të thënat dhe të pathënat nuk janë më histori, por janë realitet dhe aktualitet. Megjithse shumë ujëra kanë kaluar që nga fundi i shekullit që kemi lënë pas, megjithse shumë ujëra vazhdojnë të ndajnë çastet vendimarrëse të politikave europiane dhe amerikane, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ende sot vazhdojnë të luajnë një rol të dorës së parë në gjithë zhvillimet rajonale. Që nga shkëndijat e para të konfliktit teknik në ish Jugosllavi, tek marrëveshja e Daytonit, tek ndërhyrja e vendosur e NATO-s dhe roli i SHBA-ve për pavarësinë e Kosovës, tek zhvillimet e pastajme në marrëdhëniet mes Beogradit dhe Prishtinës, përpjekjet për dialog dhe arritjen e një marrëveshjeve të bashkëpranuar me Serbisë e Kosovës, marrëveshja e rëndësishme e Prespës mes Atinës dhe Shkupit, integrimi në Bashkimin Evropian dhe strukturat euroatlantike i Kroacisë, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në strukturat atlantike të NATO-s, miratimi nga Senati i Shteteve të Bashkuara i dokumentit për pranimin e NATO-s së Maqedonisë së Veriut javën e kaluar, e deri tek ngjarjet që janë pjesë e përditshmërisë sonë, fatet rajonale janë ngushësisht të lidhura me politikbërjen globale të Washingtonit. Parë pra në këtë këndvështrim detyrimisht të gjerë por dhe të kujdesshëm, për çdo detaj të aspektit mikro, kjo konferencë ndjek qëllimin parësor të hedhjes së parë së diskutimit. Momenti është mëse unik, siç thash, edhe për vetë rëndësinë që ndjek 100 vjetor i përfshirjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në historinë dhe zhvillimet shpesh dramatike të këtij rajoni. Kësaj me një rëndësi të dorës parë së paku, parë përmes lente studimore shkencore, nxjerrja në pajë atyre aspekteve që kanë të bëjnë me rrjedhën historike të gjithë angazhimit amerikan në rajon dhe përgjigjen që rajoni, në fazat të ndryshme të ecurisë dhe orientimeve politike, i ka dhënë një interesimi të tillë. Sot jetojmë në një realitet të ri gjeopolitik në Ballkan. Megjithatë, vëmendja dhe interesi veçantë i Shteteve të Bashkuara është rrirë dhe ai është kushtuar sfidave aktuale me të cilat ndeshet rajoni ynë, si konsolidimit të demokracisë dhe shtetit së drejtës, mirëqeverisjes, zhvillimit të ekonomisë së tregut, bashkëpunimit ekonomik rajonar, ndërtimit të një administrate të pavarur, luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, trafiqeve, reforma në drejtësi, veçanërisht në Shqipëri, ndërkaq që ka përshpërima se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë ulur pranimin e tyre fizike në Ballkanin Perëndimor. A është i vërtet një supozim i tillë ndërkohë që jemi dëshmitar të interesimit dhe vëmendjes së administratave të presidentëve George Bush, Bill Clinton, George W. Bush, Obama dhe Trump, së fundmi me nominimin e 2 të dërguarve special në Ballkan? Ditë më parë, zoti Palmer shpalosi strategjinë e Departamentit të Shtetit në Ballkan, një dëshmi e rritjes intensive të politikës amerikane në rajonin tonë. Cilat janë ndikimet mbirajonale të një evolucioni të tillë strategjik? Konsiderata të tilla na shtyjnë që të marrim parasysh dhe nevojën për një reflektim të thellë teorik, sa në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare, aq dhe në atë të studimeve të sigurisë, për të kuptuar dhe vlerësuar dhe të gjitha pasojat në rrafshin praktik. Në fund, organizatorët e konferencës e kanë parë si të nevojshme dhe do të shtoja tepër të dobishme ta qarkojnë debatin dhe analizat për gjithë dinamikave që karakterizojnë bashkëpunimin dhe bashkëveprimin e Shteteve të Bashkuara me Bashkimin Evropian, në lidhje me integrimin evropian të Ballkanit Perëndimor, rrugë dhe procese tashmë të pakthyeshme ku roli i Shteteve të Bashkuara mbetet tejet i rëndësishëm. Të nderuar kolegë, kjo konferencë zhvillon punimet në një kohë ku rajoni i Ballkanit ka nevojë për më shumë dialog, më shumë siguri, më shumë paqe, më shumë bashkëpunim, më shumë zhvillim dhe punësim dhe me objektiv final integrimin në Bashkimin Evropian. Prandaj më lejoni, të dashur miq, kolegë, të ftuar,
Ti konsideroj të hapura punimet e kësaj konference, e cila do të zhvulloj punimet sot dhe nesër në 3 panele në Universitetin Mesdhetar, duke ju bërë me dije rreth personaliteteve që na nderojnë në panelin e ditës së sotme. Kemi kënaqësinë që të jetë me ne kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama, e ngarkuara me punë e ambasadës së Shteteve të Bashkuara, zonja Leyla Moses Ones, një personalitet i shquar i diplomacisë amerikane, ambasador Sharon, ish zëvendësar sekretari i shtetit i Departamentit Amerikan të Shtetit, profesor Daniel Serber, analist i shquar i Ballkanit, ambasadorin e Bashkimit Evropian zoti Soreka, profesor Miomer Zuzu, ish ministri i jashtëm i Kroacisë, ambasador profesor Ahmet Shala, ish ministër, Kurt Fmarhel Len, ekspert i sigurisë, profesor Pascal Milo, ish ministri i jashtëm, profesor Xenofon Krisafi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Dhe tani, të nderuar kolegë, më lejoni t'ja fjalën për të përshëndetur këtë konferencë zonjës Leyla. Fjala për ju, zonja. Welcome. Thank you very much. Faleminderit shumë. Dear Mr. Prime Minister, I dashur zoti kryeministër, Ambassador Shannon, ambasadori Shannon, ambasador Soreka, ambasador Zuzul, zoti Sur Dr. Angeli, it is truly dhe profesor doktor Angeli, është me të vërtet një nder që të marrë pjesë në këtë konferencë. next to a giant of US Ndërsa jam ulur pranë një gjigante të diplomacisë amerikane dhe është një nder shumë i madh për mua që jam ulur pranë i zëvendës sekretarit për We all recognize çështje diplomatike zotit Shannon. World War II order, Ne të gjithë pranojmë se rendi global pas luftës së dytë botërore përvaluan. the Cold War, Ndërsa karakatina e ndryshkur e luftës së ftohtë shpërbëhet, vendin e saj ka zënë një garë globale për ndikim. welcome Shtetet e Bashkuara e mirëpresin këtë mundësi për të garuar për ndikim pozitiv, sepse ne jemi besim plot në vlerën e ofertave tona. It is in the strategic interest of the United Është në interesin strategjik të Shtetet e Bashkuara sigurisht të promovojmë paqen, begatinë dhe stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. Dhe po, interesi ynë është praktik pjesërisht. Një gardishur ballkanik në paqe ju mundson vendeve të rajonit të kontribuojnë për rritjen e sigurisë gjatë në botë. thriving Balkan Një economy ekonomi e lullëzuar e Ballkanit siguron tregje për bizneset amerikane. and domestic tranquility in the Dhe Balkans qetësia e brendshme në Ballkan lejon hartuesit e politikave amerikane që të përqendrojnë kohë dhe burime në kriza që ndikojnë rajone të tjera. But US policy in the Western Por, Balkans politika e Shtetit Bashkuar në Ballkanin Perëndimor parashikon më shumë se kaq. 1789, our Që nga viti 1789, pjesë e interesave tona thelbësore ka qenë të bëjmë avokatin për lirinë dhe barazinë e tjerëve. Si sa presidenti Abraham Lincoln, kombi ynë është një kombi krijuar në liri dhe i përkushtohet premisës që të gjithë jemi krijuar të barabartë. pursuit of the US interest Ndjekja e interesit të SHBA-s domosdoshmërisht përfshin të përkrahurit acting dhe të vepruarit në emër të idealeve tona. Ne duam që ju të jeni të lirë dhe të barabartë gjithashtu. It is true that Dhe është e the path vërtet we offer që is rruga hard, që ne ofrojmë është e vështirë, paved with standards, është e shtruar me standarde, pritshmëri dhe punë të palodhur, por që të çojmë drejt një Ballkani Perëndimor të lullëzuar, të qëndrueshëm njerëz të cilët janë krenar për nga vinë dhe krenar për çfarë përfaqësojnë. Ndërsa shqyrtoj prioritetet e politikës së Shtetit Bashkuara për rajonin, do të përqendrohem në politikën e SHBA-s në Shqipërisë, një vend me një angazhim të demonstruar ndaj bashkësisë transatlantike. what you do and Ajo që bëni dhe zgjedhjet që ndërmerrni consequence. kanë pasoja të mëdha për bashkësinë euroatlantike. Dhe më lejoni t'ju them se si. Yes, the EU's Po. October 18th statement on Deklarata e 18 dhjetorit e Këshillit të Evropës për zgjerimin ka frymëzuar faqe të tëra, komente të ndryshme. Por ja çfarë ka rëndësi? Shqipëria është tashmë një vend kandidat. Kjo nuk ka ndryshuar. already continuing Puna që and what remains to be duhet të done bëhet has not changed. nuk ka Albania ndryshuar. will earn its place Shqipëria do të amongst the fitojë EU një vend në states radhë të by shteteve redoubling anëtare të BE-s efforts duke on dyfishuar implementing përpjekjet për ongoing zbatimin justice e reforms, reformave në drejtësi, fshirë korrupsionin the scourge of dhe organized fitore crime. mbi plagën e krimit organizuar. Kjo ka të bëjë me vlerat, ka të bëjë me sundimin e ligjit, ka të bëjë me begatinë dhe mundësinë për qytetarët Not shqiptar. only is Albania working hard on Shqipëria jo vetëm që po punon shumë për reformë në drejtësi, por tashmë reforma zgjedhore është bërë një projekt kombëtar që qeveria, opozita parlamentare dhe partitë opozitare jashtë tij po e ndjekin.
Drejtuesit e Shqipërisë kanë zgjedhur të bëjnë kompromis për hir të së mirës së përbashkët. E mira e përbashkët kërkon një mbrojtje të përbashkët. Sigurisht kjo është premisa e NATO-s. Dhe presim me kënaqësi të mirëpresim Maqedoninë e Veriut së shpejti si antarja e 30 e aleancës. Aleanca po evoluan gjithashtu, pasi siguria e mëparshme e Europës e subvencionuar nga SHBA transformohet në një përpjekje të përbashkët për cilën kontribuojnë të gjithë. Dhe Shqipëria ka përmbushur angazhimin e saj. Shqipëria ka respektuar premtimin në samitin e Walesit. Shqipëria kontribuon më shumë trupa për frym se pothuajse të gjitha vendet e tjera evropiane. Dhe shqiptarët kanë dhënë jetën e tyre në shërbim të mbrojtjes sonë të përbashkët. Ekzistojnë vende të tjera që kërkojnë rrugë më të lehta përpara. Në frym në konferencës së sotme, shqyrtojini ofertat e tyre përpara se t'i pranoni ato. Do të zbuloni që për Rusinë, Kinën, Iranin, Ballkani Perëndimor është një mjet për një qëllim, një burim nga i cili mund të shfrytëzohet dhe pastaj të flakëtej. Nuk ka asgjë idealiste në qëllimet e tyre. Ata gjithashtu kërkojnë të minojnë modelin perëndimor të veçëverisë që çmon lirim dhe zgjedhjen. Me oligarkitë e korruptuara të cilat janë të divorcuara për interesit të njerëzve, të cilëve supozohet t'u shërbejë qeveria. Kina ka vënë në zbatim diplomacinë shtrënguese të debitorit për të blerë një ndikim që i pret fuqit forcës ekonomike dhe gjymton autonominë politike të ashtuajtërve partnerëve të saj. Kremlini këmbgul që të mos eksportojë asgjë tjetër veç kaosit, ndërsa kërkon të rikuperojë humbjet sovjetike nga lufta e ftohtë. Irani ka shfrytzuar praninë e tij diplomatike në Tiranë për të planifikuar shkatrimin e kundërshtarëve të tij politik, duke kërkuar të përgjigjet argumenteve të arsyes me burracakërinë e detonatorëve të fshehur. Shqipëria ka bërë të qartë Kinës se disa gjëra thjesht nuk janë për shitje. Shqipëria ka refuzuar makinacionet ruse dhe Shqipëria ka treguar që nuk do tolerojë terroristë iranianë në tokën e saj. Shqipëria ka zgjedhur sërish dhe përsëri të mbajë qëndrime parimore. Vitin tjetër Shqipëria do të marrë kryesimin e zyrës së SHBA-s, duke dhe që një organizatë gjithashtu mban qëndrime parimore. Dhe ne do të vazhdojmë mbështetjen tonë besnike ndaj Shqipërisë teksa ajo përdor vlerat frymëzuese dhe zyrën e respektuar të SHBA-s për të trajtuar çështje dhe krizat të mprehta. Shtetet e Bashkuara mirëpresin prioritetet e përcaktuara nga Shqipëria për fshirë luftën kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, për kanë e rolit të grave në zgjidhjen e konflikteve, rinin dhe kontrollin e armëve. Dhe presim me kënaqësi të punojmë me Shqipërinë gjatë kryesimit të OSBE-s në vitin 2020. Sigurisht, siguria energjike mbetet thelbësore për suksesin e bashkisë transatlantike, që nga hidrocentralet e gazit natyror i lëngshëm, nga nafta deri tek energjia diellore. Shqipëria dhe pjesa tjetër e vendeve të Ballkanit Perëndimor mund të formojnë bërthamën e një strategjie energjetike të larmishme për të furnizuar botën perëndimore, ndërsa korrin përfitime prej vendodhjes së tyre gjeostrategjike. Dhe ndërsa flasim për vendodhjen gjeostrategjike, të gjithë ju e dini që revolucioni 5G po vjen. Madje mund të jetë këtu. Ndërlidhja e rrjeteve 4G të Shqipërisë do të përmirësohen dhe ndërlidhja e vendit të saj gjeostrategjik në hartë është e rëndësishme, sepse ka vende si Kina që dëshirojnë të kapin mënyrën e jetës digjitale të Ballkanit Perëndimor për të thithur informacione prej tyre dhe asfiksuar rrjetet alatëve të SHBA-s. Shqipëria tashmë po bën gjën e duhur duke ushtruar vigjilencë, duke mbrojtur rrjetet e saj. Edhe një herë, disa gjëra në Shqipëri thjesht nuk janë për shitje. Shqipëria ka ndërmarrë gjithashtu një qëndrim parimor për një çështje tjetër rajonale me rëndësi të madhe për Shtetet e Bashkuara. Dialogu i lehtësuar nga BE ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Shtetet e Bashkuara kanë dyfshuar gjithashtu përpjekjet e tyre për të siguruar që dialogu të rifillojë, përmes sikurse u vërejt prej emërimeve të fundit të niveleve të larta të dërguarve të posaçëm në rajon. Vetë presidenti i Shteteve të Bashkuara ka bërthirë që udhëheqësit e të dy vendeve të ecin përpara drejt një të ardhme të përbashkët, të begat dhe të paqë. Shqipëria gjithashtu e sheh qartë të ardhme dhe bashkohet me Shtetet e Bashkuara në mbështetjen e saj për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Shtetet e Bashkuara
u angazhuan për sovranitetin shqiptar në vitin 1912, më shumë se një shekull më parë, dhe angazhimi ynë betet i paepur. Rruga amerikane është e vështirë, por ja vlen, pasi ju ofron një partneritet të bazuar në vlera të qëndrueshme midis tyre, rinë e fjalës dhe rinë e fesë, mundësi të barabarta, parazi, dhe liri individuale dhe liri qytetare. Kjo është një kohë e jashtëzakonshme për Ballkanin Perëndimor dhe jemi me fat që kemi mundësi për të ndihmuar në dhënien formë të ardhmes, duke mbështetur udhëheqësit rajonit në formimin e qeverive të njerëzve nga njerëzit dhe për njerëzit. E vlerësoj këtë mundësi që t'ju flas sot. Faleminderit shumë. Faleminderit Zoja Leyla për mesazhet që transmetuat në fjalën tuaj. Kjo konferencë jam i sigur që i zhvillon punimet në kohën e dur dhe në vendin e dur. Ju përcollët mesazhin edhe një herë të atij fakti që Shqipëria ka zgjedhur partnerin e vet strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rrugën e të gjithë reformave demokratike dhe të mbështetjes së plot për në Bashkimin Evropian, gjithashtu të rolit të marrëdhënieve euroatlantike dhe veçanërisht të zgjerimit të NATO-s, një rrugë që unë jam i sigurt duhet ta ndjeki edhe Bashkimi Evropian, të sigurisë së rajonit dhe të sigurisë energjetike dhe natyrisht të rolit të vendeve dhe politikave të tjera që i drejtohen Ballkanit Perëndimor. Në veçanti, padyshim edhe të mbështetjes që kanë dhënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për zgjidhjen e problemit dhe të arritjes së një marrëveshje Kosovë-Serbi. Të nderuar pjesëmarrës, duke falenderuar zonjën Leyla, dua t'ju them që ne sot kemi 2 të ftuar special në këtë panel po kaq special, të cilët do jenë keynote speaker, dhe tani kam nderin dhe kënaqësinë t'ia jap njërit prej tyre, zotit Thomas Shannon, i cili është një ambasador i karriere, ka qenë ndërsekretari i Departamentit të Shtetit dhe ai është sot i pranishëm me ne. Welcome, Mr. Mr. President, thank you very much. What a great pleasure to be here and what an honor kënaqësi dhe nder të marrë in pjesë this conference në këtë konferencë mbi politikat e SHBA-s në Ballkanin Perëndimor dhe nder që ulem pranë të ngarkurës sonë me punë, që ka bërë një punë kaq të mrekullueshme në këto 15 muaj, që teksa presim ardhjen e ambasadores së Shtetet Bashkuara. Dikush pra që ka drejtuar misionin amerikan me vizion dhe qëndrueshmëri dhe kurajo, dhe jemi shumë mirënjohës. Faleminderit. I'm very grateful to Jam gjithashtu mirënjohës për Universitetin Mesatar të Tiranës, veçanërisht për presidentin e saj, zotin Angjeli, që na ftoi në këtë konferencë. and it's a real honor Është një nder që jemi të përfshirë mes një grupi kaq të shquar panelistës, që përfshin disa prej mendimtarëve dhe aktorëve më të rëndësishëm për çështjet që lidhen me Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor. Është një nder i veçantë që kemi dhe zotin kryeministër të Shqipërisë me ne sot. Ju falenderojmë zotëri kryeministër. This is my first visit to Kjo është vizita ime e parë në Shqipëri dhe jam tetë mirënjohës për mikpritjen dhe ngrohtësinë që më është ofruar. Udhëtova me zotin ish ministrin e Kroacisë dhe ambasadori i Kroacisë në Shtetet Bashkuara, zotin Zuzov. Bashkunojmë sot e kësaj dite dhe një nga interesat e përbashkëta në një projekt tonin është Ballkani, dhe veçanërisht marrëdhëniet mes Ballkanit dhe SHBA-ve. and as you all know Siç e dini të gjithë mirë, Shqipëria është një partner strategjik i Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka një vend të privilegjuar si antar i NATO-s dhe një nga antarët themelues të Kartës së Adriatikut, dhe në përpjekjet e SHBA-ve për të rritur dhe modernizuar marrëdhëniet euroatlantike, që ka qenë baza e paqes dhe prosperitetit për shumicën e botës në vijim të luftës dytë botërore. Një pjesë integrale e këtij partneriteti është reformat e brendshme të Shqipërisë dhe puna e saj vijuese për të bërë antare e Bashkimit Evropian. Përpjekjet e Shqipërisë për të thelluar demokracinë, për të promovuar transparencën dhe llogaridhënien në qeverisje, luftën ndaj korrupsionit dhe reformimi i gjyqësorit janë pjesë e një përpjekje më madhore për të treguar që demokracia në fakt mund të ofrojë të mirave.
Pra, në fjalë të tjera, demokracia dhe rendi kushtetues ndikojnë zhvillimin ekonomik social dhe të ndryshon kontekstin e brendshëm të ligjit, institucionalizimit dhe dialogut. Dhe brenda një rrafshi rajonal dhe rrafshi ndërkombëtar dhe rajonal, paqen. Kam disa gjëra që dua të nxjerr në pa. Disa prej tyre u cekën dhe prej të ngarkuarës me punë dhe ndoshta në mënyrë më elokuente dhe më elegante se sa mund ta bëj unë. Por dua të nënvizoj së pari rëndësinë e angazhimit dhe zotimit të SHBA-ve ndaj Shqipërisë, kur Shqipëria u bë pjesë e NATO-s. Dhe ky angazhim dhe zotim do të thotë, e përmenda shkurtës në krye të herës kur fola për përpjekjet amerikane për të thelluar dhe modernizuar marrëdhëniet euroatlantike, transatlantike. Shtetet e Bashkuara e kuptuan që pas luftës të ftohtë, NATO-ja nuk mund të ishte një institucion i luftës së ftohtë, siç ishte. Pra, duhet të gjetur udha për të modernizuar veten e saj dhe duhet të gjente udhën për të kryer një marrëdhënie transatlantike që ishte pjesës Atlantikut Verior dhe ta shtronte atë edhe në pjesë të tjera marrëdhënies. Po si ta kryente këtë ndryshim në Ballkanin Perëndimor ishte çelësi dhe në strategjia e zgjerimit u hartua për të ngritur dhe të ndërtuar marrëdhënie që shtriheshin dhe shkonin përtej partneritetet tradicionale të NATO-s dhe për të përqafur vende që ishin në mes të reformat të rëndësishme të brendshme dhe për të pranuar dhe njohur që në mënyrë për të rritur dhe për të shuar përpara këtë reformë, ne duhet të zotoheshim ndaj vendeve që do të merrnin këtë reformë. Pra, neve nuk mund të rrimë mënjan dhe të bëjmë kërkesa Ballkanit Perëndimor dhe pastaj të premtojmë angazhime dhe përfshirje vetëm kur Ballkani Perëndimor të ketë plotësuar kërkesat. Kjo do të ishte një qasje dështake, kështu që politika e Shtetit Bashkuar ishte ndryshe, ishte një politikë angazhimi, përfshirje dhe zotimi që kryes së herës dhe do të thotë dhe punë e madhe përfshirëse me kolegët dhe partnerët tanë në Shqipëri dhe në krejt Ballkanin Perëndimor për të ndihmuar dhe shtyrë përpara një proces reformues që për të qenë i qëndrueshëm duhet të ishte kombëtar. Dhe gjithashtu, pra duhet të ishte për një projekt kombëtar vendor i përshtatur për partive politike dhe për shoqërisë civile. Ne kemi qenë të mbresuar, jemi të mbresuar nga çka kemi parë. Ka shumë ende për të bërë dhe siç e tha e ngarkuara me punë, por ju e dini edhe shumë më mirë se neve, por ky është projekti juaj, nuk është projekti ynë. Po pse është e rëndësishme për SHBA-n, sepse nëse ju jeni suksesshëm, NATO-ja bëhet e suksesshme dhe marrëdhënia transatlantike shndrohet në një mënyrë që na lejon të përgjigjemi sfidave të shekullit të 21. Kështu pra, mbani mend këtë gjë. Shqipëria është shumë më shumë se sa një antare e NATO-s. Është shumë më shumë se sa një palë nënshkruese e kartës Adriatikut. Është më shumë se sa një prej mira institucioneve në të cilat ajo ka bërë pjesë dhe bën pjesë. Është një antare shndruese, transformuese, është pjesë e një procesi më të madh ndryshimi dhe për këtë arsye ajo çka ndodh në këtë vend, në këtë shtet dhe në Ballkanin Perëndimor është kaq tmerrsisht e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo më sjell mua tek pika ime e dytë. Erdha këtu prej Washingtonit. Nuk mund të them se ç'kënaqësi është kjo për mua, që të largohesha prej Washingtonit të udhtoja në Tiranë. Polarizimi politik dhe partizania e Washingtonit është goxha intensive dhe nuk do të zbutet as në vitin e ardhshëm. Aktualisht do të bëhet edhe më akute. Presidenti po has dhe mundësi të akteve të shkarkimit në dhomën e përfaqësuesve dhe nëse dhoma e përfaqësuesve do të votonte, të gjitha nenet e padis, domethënë do të dilte para gjyqit dhe Kongresit Amerikan, Senati Amerikan ku do të vendosë nëse do të rrinte në detyrë apo jo. Është me vlerë të shënohet që Shtetet e Bashkuara kanë 3 presidentë që janë në historinë e saj që kanë kaluar impeachment. Është Richard Nixoni dhe Bill Clintoni. Para asnjëri prej tyre nuk është dënuar në Senatin tonë. Dhe unë nuk po parathem, nuk po parashikoj rezultate dhe vendime në dhomën e përfaqësuesve, as në Senatin e Shtetit të Bashkuar. Thjesht dua që ju të dini që kjo nuk është një gjë e pazakontë në historinë e Amerikës. Dhe kjo është hasur edhe për 4 presidente, por është hasur nga presidentë që e kanë kuptuar që punët e qeverisë nuk dhe nuk ndalon edhe kur ato kanë konflikte kushtetuese. Dhe ashtu si dhe presidentët e shkuar gjetën mënyrën për ta udhëhequr kombin ton, veçanërisht marrëdhëniet e jashtme të kombit ton, si në këtë
Dhe administrata e presidentit tan, pra, edhe kësaj herë do të gjeni një mënyrë për ta kryer këtë gjë, siç kemi bërë teksa jemi në ujëra të turbullt institucional, por këto ujëra të turbullt institucional do turbullohen edhe më shumë nga zgjedhjet tona presidenciale. Primare, zgjedhjet e brendshme dhe vetë zgjedhjet do të jenë në nëntorin e vitit të ardhshëm. Ne nuk e dimë ende se ç'lloj vendimi do të marrë populli amerikan, por unë mund t'ju them këtë, se institucionet amerikane më së pari po përgatiten për këtë periudhë turbulence, pra turbullire, dhe do të thosha se caktimi, emërimi i zotit Palmer si i dërguar i posaçëm dhe njoftimi i strategjisë të Ballkanit Perëndimor, sekretari Pompeo është i vendosur pra që të rrënjojë strategjinë tonë ballkanike dhe diplomacinë tonë ballkanike në institucion që departamenti i shtetit që do të jetë tërësisht i lirë dhe jashtë kësaj turbulence, që ne do të hasim brenda sistemit politik amerikan dhe ajo çka duhet të them përmes kësaj është që ju mund të prisni stabilitet, qëndrueshmëri pranë angazhimit dhe në formulamin e politikave dhe në diplomacinë më të madhe, sa i përket Ballkanit, pavarësisht pra se ç'ndodh së brendshmi politikisht në Amerikë. Gjithashtu do të shënoja që angazhimi dhe zotimi ynë ndaj strategjisë Ballkanit Perëndimor, ndaj zgjerimit të NATO-s dhe veçanërisht kështu, zotimi ndaj Shqipërisë është një zotim dypalësh, është ngritur në vite historike me shumë presidencash dhe të dyja palët pra, dhe brenda edhe degëve ekzekutive të qeverisë dhe atij legjislativ. Pra në fjalë të tjera, Shqipëria ka miq të mëdhej në Kongresin Amerikan si dhe në ato ekzekutiv. Dhe duhet të besoj atyre, do të mbështet tek ato miq në Kongresin Amerikan që të vazhdojnë të ruajnë atë nivelin e stabilitetit dhe synimit, qëllimit edhe teksa shkojmë dhe kalojmë këto probleme politike që kemi brenda Amerikës. Por teksa hymë në periudhën zgjedhore, mendoj se do të gjejmë që marrëdhëniet e jashtme, punët e jashtme janë pjesë e rëndësishme e debatit presidencial. Për arsye se Shtetet e Bashkuara, ky sistem politik amerikan, teksa rindërtojmë institucionet tona politike, veçanërisht partitë tona politike, nga poshtë lart, Shtetet SHBA-ja, qytetarët amerikan, populli amerikan, duan që të kenë pra një dialog më të madh mbi qëllimin, synimin e politikës së jashtme dhe synimin dhe gjakimin e vetë SHBA-ve në botë. Dhe ajo çka do të sipërfaqësoj për kësaj, ajo çka del për këtyre sondazheve është që riafirmim i aleancave dhe misive dhe partneritetet dhe pranimi dhe njohja që SHBA gjithmonë në krah dhe gjithmonë ka në krah dikë. Dhe kjo varet se sa të mirë i zgjedhim ne partnerët tanë. Dhe unë do të them se tek Shqipëria, Shtetet e Bashkuara kanë gjetur një partner të mbar. Dhe në Ballkanin Perëndimor e kanë zgjedhur mirë edhe rajonin në Ballkanin Perëndimor. Dhe është me rëndësi që të nënvizoj këtë, për arsye se sërish të shikojmë si partneritet dhe një partneritet që është shndrues për neve, për Shqipërinë, për Ballkanin Perëndimor dhe gjerazi për sigurinë dhe prosperitetin e Evropë. Më lejoni ta mbyll fjalën time duke ju rikujtuar që Dean Hutchinson, që ka qenë sekretari i shtetit të Trumanit dhe një prej arkitektëve primar të botës së pas luftës së dytë botërore, ka thënë që për kolegët e tij, teksa rrekeshin që të drejtoheshin ose të adresonin pasojat e luftës së dytë botërore, që burrat dhe gratë që hasen këtë sfidë të rindërtimit të botës e bën këtë me shumë vendosmëri, me energji të pamatë dhe në ignorancë të plot dhe në padije të plotë sfidave që do të hasnin, sepse nuk e kuptonin natyrën kataklizmike të luftës së dytë botërore ose se sa e tmerrshme ishte ai shkatrim. Dhe teksa mendojmë mbi sfidat që kemi përpara nesh, është me rëndësi të shënojmë që shndrimi që ka ndodhur në botë, që aq bukur dhe në mënyrë të rrjedhshme foli e ngarkuara me punë, është një shndrim, një transformim që nuk është produkt i një kataklizme, por është një produkt i suksesit. Është një produkt i suksesit të mbylljes së luftës ftohtë, ndryshimit të betejave ideologjike në një betejë të arritjeve dhe sukseseve, është produkt i ndërtimit të një ekonomie globale dhe të përpjekjes për të krijuar procese bashkëpunimi dhe dialogu, të cilat do të mbajnë këtë vend glob në paqe për një shekull, por gjithmonë
e kemi ngritur zërin si në rrafshin ndërkombëtar dhe së brendshmi dhe ky zë duhet dëgjuar dhe ne po riformsojmë institucionet dhe qasjet tona për ta kryer këtë arritje dhe teksa hedhim sy tek e ardhmja, ashtu siç bëjmë të gjithë dhe përpiqemi të vendosim se si duhet sillemi, unë besoj se siç kolegët e sekretarit shtetit Hutchinson ne kemi pra një vendosmërinë e pamadh, e kemi energjinë për të përballur sfidat që do të hasim. Por ajo çka nuk mund të themi dot, nuk mund të themi që jemi të padi ose ignorant. Padyshim e themi që dim se çka mund të bëjmë saktësisht dhe për shkak se ne dim se ç'duhet të bëjmë, gjeneratat e ardhshme do të na gjykojnë nëse jemi të suksesshëm apo jo për të bërë atë që duhet bërë. Kam vetë besim dhe jam besim plot që do ta kryejmë dhe do të bëjmë atë që duhet bëjmë. Kam vetë besim të plot tek SHBA-ja dhe tek populli amerikan. Kam besim tek Shqipëria dhe tek populli shqiptar. Dhe veçanërisht kam besim tek kombet e mëdha të Ballkanit Perëndimor. Tekse mundohemi të gjejmë një rrugë për të shndruar NATO-n, marrëdhënie transatlantike dhe për të ndërtuar paqen dhe prosperitetin, që ishte shpresa dhe ëndra e Wilsonit. Ju falenderit shumë. Faleminderit ambasador Shannon për të gjitha çështjet që të roqën vëmendje në diskutimin tuaj, veçanërisht për vazhdimin e reformave të nisura në Shqipëri dhe veçanërisht reformën në drejtësi, për filozofinë e zgjerimit të NATO-s jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, por edhe në vende të tjera të Mesdheut, një filozofi e cila rrit sigurinë në këto rajone dhe padyshim është, si thuash, edhe një mesazh për Bashkimin Evropian për procesin e zgjerimit, natyrisht edhe për vlerësimin e marrëdhënieve strategjike që Shtetet e Bashkuara kanë me Shqipërinë, jo vetëm si Shqipëri, por për rolin që ajo ka tashmë në Ballkanin Perëndimor dhe mesazhi që pavarësisht nga zgjedhjet politike që vinë presidenciale, që vinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo që nuk ka ndryshuar dhe nuk ndryshon, strategjia për Ballkanin Perëndimor vazhdon të mbetet ashtu sikurse edhe marrëdhëniet Shqipëri dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani kam kënaqësinë t'ja jap një miku tjetër shumë të rëndësishëm, i cili besoj se në këtë tryez, në këtë sallë ka shumë miq, profesor Daniel Server. Welcome, professor. Thank you, Dr. Angeli, and Faleminderit, profesor Angeli, që më mundësuat të rikthehem në Tiranë. Është kënaqësi të jem si i ftuar dhe mik i Universitetit Mesatar të Tiranës në Shqipëri. Ka 10 vjet që kur kam qenë për herë të fundit. Thjesht më duhesh të ecja pak vërdall në për pasdite të shikoja se sa dramatikisht ka ndryshuar pavarësisht vizitës time në 1997 të vëzhgoja zgjedhjet në mes të zjarrit armëve, po t'i kthejmë Shqipërisë më vonë. Së pari dua të flas për botën siç e shohin amerikanët dhe pastaj rajonet Ballkanit Perëndimor dhe pastaj në kontekstin global. Bota e sotme është e çrregullt, pra është në momenti unipolar që ka ndikuar kaq shumë te asaj që ka bërë Amerika për të sjellë rendi në Ballkan në vitet 90, përfundoi me atë sulmin mbi qendrën tregtare botërore në 2001. Dhe filloi lufta ndaj terrorit që mori dhe përgjigje nga gjithë bota. NATO nxori në parë, nenin 5 dhe mbështeti pushtimin e Afganistanit nga Amerika, por njohshmëria dhe unanimiteti humbi kur filloi kur ngritet Suni, të ngritura nga Al-Qaeda në ato bastionet, por dhe u bë edhe më keq më vonë. Kriza financiare e 2008-it filloi dhe e shkundi pak atë koncesion ndërkombëtar. Rritja evropiane ende nuk e ka arritur atë perspektimin e kritjes dhe ato çmimet e larta të naftës i dhanë mundësi Rusisë që të rigjallëronte ushtrinë dhe të ripohonte statusin e saj ushtarak, që kryhet përmes ndërhyrjeve në Ukrainë dhe Siri, si dhe
atyre ndërhyrjeve jo ushtarake në Ballkan dhe gjetk. Kriza financiare greke, Brexit, emigracioni dhe rritja e lëvizjeve etnonacionaliste të djathtës brenda BE-s, si dhe brenda SHBA-s, kanë ndryshuar parametrat bazë të gjeopolitikës sonë. Sot ne jetojmë në një botë që ku ka një konsensus liberal-demokrat, mbështetur mbi tregun e lirë dhe bindjen që çdo kush ka të drejtën ndaj të drejtave të barabarta dhe shanseve të barabarta. Edhe kjo është e kundër pra. Rusia, Kina, Turqia dhe të tjera po ofrojnë një kompromis autokratik alternativ dhe në këmbim për një pushtet të pa fre afatgjat, liderët e tyre po ofrojnë pra rritje ekonomike të sponsorizuar nga shteti, të paktën tek ata që identifikohen me grupin etnik në shumicë. Dhe si e gjithë kjo ndikon Ballkanin. Së pari dhe më e rëndësishmi, pra, së pari, jo si shton të gjithë shumica, është rritja ekonomike e javashme në Evropë. Gjë që depreson dhe ekonominë ballkanike. Rajoni mund të begatoj vetëm kur e bëj atje të begatoj. Europesimizmi është në raport të drejt për drejt, të ngushtë me ciklet biznesi. Vetëm rritja ekonomike dhe rigjallërimi i rritjes ekonomike në Evropë do të zgjeroj këtë Evropën pra. Dhe do të japë Evropës asaj që i duhet në tregun e ri të punës. Së dyti, domethënë ato trazirat e Moskës që po e ndikojnë shumë, domethënë Maqedoninë, Serbinë, Mandinezi dhe Bosnjën, fqinjët tuaj, pra domethënë po hasin pengesa shumë të mëdha për të bllokuar NATO-n, ndoshta edhe hyrjen në Evropë. Edhe Malizi dhe Maqedonia e Veriut janë shënjestruar që janë antarë të NATO-s, sërish edhe to janë nën shënjestër. Moska ka riparaqitur në Ballkan. Ka marrë si thua në këtë vrasjen e Ballkanit, domethënë, disinformacioni shtetëror dhe propaganda dhe teknikat propagandiste, si të thuash, për të trazuar. Ose Kina, si në kohën e Verogjës, si i vetmi mik në atë kohë i Shqipërisë, po ofron financime për infrastrukturën kaq të nevojshme. Ndryshe nga shumë perëndimor, unë shikoj shumë potenciale dhe të mira në ato projekte benzinit për atë projektin e rrugës, Belt and Road Project. Por Kina nuk po ofron ndihmë, po financon projekte që janë në të mirë të Kinës, në mënyrë që ato të jenë që do të nderohen, ato do me thënë rëndohen si terma financiar nëse nuk respektohen dhe nuk materializohen ato. Turqia gjithashtu është një fuqi koloniale në shumicën e Ballkanit dhe në rajonin mbar dhe luan një rol të rëndësishëm në rajon, por presidenti Erdogan ka marrë një pikë kthese, do me thënë drejt autokratizmit dhe islamizmit. Shembujt e tij nuk janë më aq pozitive sa qishin dhe përpjekjet e tij për ta bërë Ballkanin janë, do me thënë, duke ndërhyrë në Ballkan, do me thënë, po minojnë sundimin e ligjit dhe demokracinë në Ballkanin e brisht. Më lejoni tani ta kthej fjalën tek vetë Ballkani. Mendimi im është që ka vetëm dy çështje, lufta dhe paqja në rajon, që janë të mbetur. Njëri është normalizimi i marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës, dhe tjetra është rregullimi i qeverisë funksionale që ne i dham Bosnjë-Hercegovinës në marrëveshjen e paqes së Daytonit. Para se të ndodhë çdo gjë tjetër mbi normalizimin, Prishtina nevojitet që të ketë një qeveri të re. Unë mendoj që kjo do të thotë LDK dhe vetëvendosja do të ndajnë pushtetin në ato koalicioni paszgjedhor, ndoshta të mbështetur nga disa parti më të vogla, përfshirë këtu, shpresoj, disa pakica përfaqësuese. Sado që të jenë larg njëra tjetrës LDK dhe vetëvendosja ndaj çështjeve të caktuara, ato sërish u rritën dhe u zhvilluan nga lëvizjet paqësore, jo të dhunshme në Kosovë, dhe do ta zëvendësojnë koalicionin e ISHU-CK, domethënë, që ato parti pra domethënë që u rritën dhe u partnerizuan në rebelime të dhunshme.
Kjo pra do të thënë një angazhim të ri për Kosovën dhe shtetësinë e Kosovës, suverenitetin dhe integritetin territorial, si dhe për koalicionin më të gjerë për dialogun me Beogradin. Së bashku me ato vija dhe platformat që u përgatitën në parlamentin e fundit, në legislaturën e fundit, të përgatitur gjithashtu edhe në si shtatë vendimet e gjykatës kushtetute. Flas për aspektin zyrtar të Evropës dhe Amerikës, do ta kryqëtojmë Prishtinën për një marrëdhënie me Beogradin. Në para zgjedhjeve të 2020-s në prillit në Serbi, nuk shoh avantazh për Kosovën që të jepet këtij presioni. Prishtina duhet të jetë e gatshme të mos pranojë një marrëveshje të keqe, për të marrë një marrëveshje të mirë. Marrëveshja e keqe është ajo që e dëmton sovranitetin e vendit dhe integritetin territorial. Por një marrëveshje e mirë do të lejojë decentralizim të gjerë dhe vetë qeverisje për komunitetet e Pakicës. Disa, pa dyshim do të pyesin. Ç'do të thotë, domethënë? Çfarë këto dy të dërguarit e ri të BE-s, të SHBA-s për normalizimin, ç'do të bëjnë? Përgjigjja e shkurtër do të ishte që unë nuk e di, por kjo reflekton më shumë konfuzion se sa qëllim. Unë nuk do të befasohesha që administrata jonë nacionaliste etnike që përfaqësohet tek Greneli, që ka bërë shumë për të ofenduar qeverinë gjermane dhe ta bëj bashkëpunimin me BE-n më të vështirë, përpiqet që të ringjallë dhe atë idenë e këmbimit të territorëve që dështoi kaq shumë në vetvete. Më lejoni të jemi qartë. Qëndrueshmëria e kufive në Ballkan është themeltare ndaj paqes dhe sigurisë në rajon dhe kjo u pranua në vitin 1990 dhe shndron ende themeltare për paqen dhe sigurinë që në qeveria e asaj kohe. Ne kemi ndryshuar statusin e kufive të brendshëm me kufi ndërkombëtar, por neve nuk kemi lëvizur ato për të akomoduar qëllime etnike dhe kjo do të ishte një gabim i gjerë, i madh po ta bënin këtë ndryshim. Sa i përket Bosnia dhe Hercegovinës, them se druhet se duhet të presim. Komuniteti ndërkombëtar është thjesht i paaftë që të trajtojë dy çështje serioze brenda një kohe. Do diku do të vazhdoj të flas për pavarësinë e etnisë të tij, bosniakët po ashtu, kroatët po ashtu. Pra do të kemi një vazhdim të kësaj situate. Por derisa të kemi një përpjekje të përbashkuar që të marrim mbështetjen e gjithë popujve përbërës për ta mbështetur qeverinë pushtetin qendror të Sarajevës për të negociuar dhe për të zbatuar aki komunitar, atëherë them se gjërat mund të ketë pak ndryshim. Le të kthehemi në Shqipërisë. Ky vend ka bërë përparim fantastik. Ju jeni antar të NATO-s dhe kandidat për hyrje në BE. Le të kujtojmë që kur erdha këtu 22 vite më parë, vendi ishte në kaos total, në vijim të rënies së skemave piramidale. Shqipëria asaj kohe, ju keni kaluar zhvillim të mirë ekonomik, mos themi spektakular, dhe ndërtimi i një ekonomie të tregut të hapur dhe moderne, domethënë dhe integrim me gjitha vendet e tjera të Ballkanit. Ju keni përmbushur kriteret për hapjen e negociatave për akses në BE dhe është vetëm janë edhe rrethanat e brendshme politike që parandaluan situatën e hyrjen në BE. Franca dhe Hollanda nuk duhet të vitë turp se si vepruan me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Pra, domethënë ato janë vende demokratike dhe qeveritë janë përgjegjëse ndaj kuvendit. Çështja tani është se si të përgjigjemi kësaj vonese kaq të madhe për të njohur ato arritje që si Shkupi dhe Tirana janë vërtet krenar. Ju padyshim jeni të zhgënjur dhe të acaruar dhe edhe mua ju mirë kuptoj. Por këto nuk do t'ju çojnë përpara. Përgjigjja e dur them se duhet të jetë një angazhim ndaj kërkesave të reformës dhe kërkesave që duhen për të bërë antare dhe si shta vendi e ngarkuar me punë jeni ende kandidat. Ju mund të përbaroni ende drejt BE-s edhe pa të ashtu negociata që nuk është më shumë se sa zbatimi aki komunitar.
Antarësia në NATO për Maqedoninë e Veriut është në drejtimin e duhur. Vonesa e hapjes negociatave nuk duhet të vënojë zbatimin e kuadrit ligjor evropian. Shumica e të mirave e Antarësisë në BE vinë shumë më përpara sesa ju vinë prej reformave që do të merrni, shumica e të mirave. Nuk ka pra arsye, sepse kjo vonesë duhet të vënojë hyrjen eventuale të Shqipërisë në BE që nuk do të ndodhë gjithsesi edhe për shumë vite. Le të marrim shembull e Malitzi. Ata kur sëreshtën të përgatiteshin për antarësinë në NATO, edhe kur persona në Washington mendonin që kjo ishte e pagjas. Ata gjithashtu vazhduan me adoptimin e akit komunitar, duke ditur shumë mirë që Franca dhe Hollanda nuk mund të ishin më, s'do të ishin më favor, nuk do të mbështesin më shumë se të mbështetën Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Më kujtohet gjithmonë ai paradoksi i Zenos, që në qoftë se kemi distancën mes dy popujve në çdo sekond, ato kur s'do të konvergojnë, takohen matematikisht, por në praktikisht po. Ta bëjmë Shqipërinë në pajtueshmëri me aktin komunitar të BE-s dhe zbatimi i ligjeve këtu, të jeni sigurt që Hollanda dhe Franca do i lejojnë negociatat të hapen, në qoftë se ne i zbatojmë dhe ligjet e akit komunitar. Ka dy çështje që kërkojmë vëmendje për Shqipërinë. Njëri është sundimi i ligjit, tjetra është sjellja politike. Jeni të lodhur për amerikanëve dhe evropianëve që predikojnë për sundimin e ligjit. Edhe mua ashtu më vjen. Por juve ju nevojitet kjo gjë. Jo për evropianët, por për vetveten. Institucionet tuaja janë më të mira se ç'ishin dikur dhe ju jeni në proces të rinovimit. Por sërish ju mungon kultura e lishmërisë. Nuk bëhet fjalë që është e lehtë për të krijuar dhe padyshim që e pranoj. Ka edhe vende në sektorin amerikan që ju mungon, por ju pra kjo sundimi i ligjit duhet të sundoj, sepse është ajo që vërtet kërkon qytetari. E di që është e vështirë për ta pranuar këtë gjë, por në demokracitë liberale, të drejtat, privilegjet dhe përgjegjësia janë pjesë e brendshme e njerëzit, jo për familjet dhe grupet etnike ose partitë politike. Dita do të vijë. Si këtu ashtu dhe në Chicago, ku unë kam jetuar, ne ku që t'i ofrosh punë një kushëri të kualifikuar, nuk është nder që i bën familjes, por është abuzim korruptiv me detyrën. Dita do të vijë kur nuk do të toleroni politikan që kanë burime financiare, të cilat se justifikojnë dot, siç dhe shumica e gjyqtarëve tuaj e kanë humbur detyrën e tyre, të drejtën për të ushtruar profesionin mbështetur me këto arsye. Profesor Angjeli, pra do me thënë, këto janë vitale për individ të kualifikuar, që nuk duhet të varen nga lidhjet, por tek talenti dhe merita që kanë për të ndërtuar karrierën. Këto persona të kualifikuar do të moderojnë dhe sjelljen politike, që së bashku me sundimin e ligjit janë tërësisht rëndësishme në këtë vend të konfliktual. Në demokracitë e vërteta ka gjithmonë mundësi për ndryshim pushtetesh. Të jesh në opozitë është frustruese, absolutisht që po, këtë e kuptoj dhe e besoj. Unë vetë kam qenë, edhe pse nuk kam qenë, nuk jam në politikë, kam 3 vjet në opozitë, por është po aq e rëndësishme që qeverisja dhe sistemi. Pra, disa prej jush mund t'i gjykojnë këto që po them sikur po tregojmë i anshëm, po këto nuk e kam të qëllim. Unë synoj që të përpiqen t'ju bindë që pjesëmarrja është një detyrim, edhe nëse mendoni që sistemi është i pandershëm, i padrejtë. Ndonjëherë popujt në Ballkan mendojnë që ato mund të përfitojnë më shumë duke bojkotuar sesa duke marrë pjesë. Padyshim që ka procese politike që unë do të dëshiroja të bojkotoja, por sjellja normale do të ishte pjesëmarrja. Demokracitë liberale varen tek pavarësia e pushteteve mes pjesëmarrja politike dhe këmbgulja në profesionalizimin e funksioneve qeverisë ndihmon në përmirësimin e realitetit. Njerëzit që nuk votojnë, partitë që nuk marrin pjesë në zgjedhje ose nuk zën vendet
Pra, do të thënë, nuk po bëjnë më të mirën e tyre për të përmbushur detyrën përfaqësuese ndaj votuesit. As vendi nuk mund të shpresojë që të luajë rolin e tij në rrafsh ndërkombëtar nëse është i paaftë që të jetë përfshirës së brendshmi, pra në proceset e brendshme dhe thjesht shkurt mbi politikën. Po e ndi presionin e kohës, do të thënë, edhe po të mundojmë të jemi shkurtër. Dhe gjithmonë del çështja shqiptare, a do të jetojnë shqiptarët në 6 vende të ndryshme ballkanike apo do të sfidojnë marrëveshjen aktuale territoriale. Asgjë s'do të ndikonte më shumë ambicet e Shqipërisë për të bërë pjesë. Pra, se sa, do të thënë, Shqipëria nuk do të kërkojë ndryshim kufish. Washingtoni dhe Brukseli besoj se do të qëndrojnë të pandryshueshëm në mohimin dhe kundërshtimin e Shqipërisë së Madhe, që do të kishte lëvizje katastrofike dhe destabilizuese për popullin shqiptar në Ballkan. Prandaj e dura për Shqipërinë dhe Kosovën është që të kujdesen për ato sëmundjet e brendshme brenda kufive të tyre, të ruajnë marrëdhëniet e mira me të gjithë fqinjët dhe të ushqejnë lidhjet me shqiptarët që jetojnë, lidhje kulturore me shqiptarët që jetojnë në vende të tjera. Dhe jam dakord me atë që pasi titullin në gazetë që nuk ka plan B, demokracia dhe tregu i lirë, i papenguar nga korrupsioni dhe në sundim të ligjit janë mënyra më e mirë për të siguruar konkurrencën e drejtë dhe vendime racionale dhe logjikën për individëve, kompanive dhe politikanëve. Asgjë që mund të bëj Franca ose Holanda nuk mund të pengojë juve që të krijoni atë lloj Shqipërie. Ju keni në dorë të zgjidhni dhe unë shpresoj që ju të bëni zgjedhjen e dur dhe të mençur. Pas kësaj analize kaq të hollësishme gjeopolitike dhe veçanërisht të rajonit dhe të situatës në rajonet të Shqipërisë, fjalën e ka i nderuari ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Sorega. Dear Professor, dear Prime Minister, Excellencies, colleagues, friends, it's a real honor to address this distinguished audience today. And what you have asked me to do today is a challenge for an ambassador. You asked me to talk about the policies of another country. This is a normally tricky thing to do. But luckily, the country we are talking about, the United States, is a key partner and a friend of the European Union. And why will even best friend can have their differences here in the Western Balkans, the European Union and the United States very much see eye to eye. The United States is a key strategic partner of the European Union. In fact, the single most important partner for the EU and its member states across a broad range of issues. We base our partnership on shared values, on common interest, and the willingness to play a responsible role in world affairs. The Western Balkans are a key area for transatlantic cooperation. I will come to that in a moment. But our engagement with the United States is, of course, much broader. Our cooperation ranges from Syria, Afghanistan, North Korea to Venezuela. And European Union and the United States are also close partners in countering security challenges such as terrorism, cyber threat, and hybrid threats. And of course, Europe and North America are long-standing and staunch allies, with now NATO forming the backbone of our collective defense. The fact that the European Union and the United States work together matters. Our combined economic weight is unrivaled by any other partnership in the world, accounting for almost half of the world GDP and the largest share of global trade. Together, we also provide 3/4 of official development assistance worldwide. There are, of course, differences. There are issues on which we don't always see eye to eye, such as climate change, trade, and multilateralism. However, the European Union and the United States have weathered difficult times before, and a Europe that is becoming strategically more
autonomous, geopolitically more capable, will make the transatlantic partnership only stronger and more balanced. To zoom in on the topic of today, while there might be certain differences elsewhere, in the Western Balkans, the European Union and the United States work fully hand in hand. This close transatlantic cooperation in the Western Balkans is based on a fundamental convergence of views. A convergence of views both as regards the region's future, but also on what it takes to get there. And I believe that this has been this convergence of views and our common sense of purpose that has made EU-US cooperation in the Western Balkans so effective and has enabled us together to contribute to the significant progress the region has made over the past years. This convergence of views, this common purpose, is based on our shared belief and a commitment to a Western Balkan region that is based on democracy, good governance, the rule of law, respect for minority rights, and open market economy. And on both sides of the Atlantic, we believe that the best way to support the region in this transformation is through its integration in the European Union, and for those countries that wish so, NATO. This belief and commitment is unwavering. I'm of course aware there's been great disappointment in Albania and North Macedonia because the recent European Council could not agree to open EU accession talks with the two countries. I also know that our American friends had hoped for another decision. So did I. But the people in Albania and North Macedonia, and in fact the wider region, must know that the European Union commitment to the EU integration of Albania and its neighbors has not changed. The EU will continue to stand with Albania and the region in supporting the EU integration path. The issue remains very high on the EU agenda, and overwhelming majority of EU leaders are determined to make progress on this path soon. In this commitment to the Western Balkans integration and Euro-Atlantic integration, the EU and US therefore continue to stand close together. We continue to work every day to support the governments and people in the region to make further progress on the reform path. Here in Albania, the justice reform exemplifies the strength of EU-US cooperation more than anything. We have been working together from day one to support the Albanian institution in designing and agreeing this historic reform, a reform that an overwhelming majority of Albanian citizens has been calling for, and that will be a fundamental pillar for the rule of law, economic prosperity in the country. Both the EU and US have mobilized their political, technical, and financial support to make justice reform a success. And our experts continue to jointly accompany the process, including through the international monetary cooperation. But we have been taking joint leadership in supporting Albania in the reform effort and also in other areas, such as electoral reform, fight against corruption and organized crime. And this will continue to be the case. Let me briefly also look elsewhere in the region. We worked together already 15 years ago in Bosnia and Herzegovina on justice reform. More broadly on the rule of law in Kosovo. The United States, for the first time ever anywhere in the world, participated in a civilian EU operation, seconding experts to ULEX. North Macedonia is another case in point. The European Union and the United States have worked together to support the country, political leaders in steering the country out of a deep political crisis and on to one of the region's most significant achievements in decades, the PRESP agreement to resolve the name issue with Greece. And finally, as far as the EU facilitated Belgrade-Pristina concern, more work will be needed to achieve a similar historic breakthrough. But as in the past, also in the future, the EU and US
I'm sure will work together to support the two sides to come to an agreement. Ladies and gentlemen, on this issue and so many others, much will depend on the commitment and political will of the leaders of this region. But there is no doubt that the European Union and the US will be there to support those leaders who want to make progress and fulfill their people, European and Euro-Atlantic aspiration, today and the years to come. Thank you very much for your attention. Faleminderit zoti ambasador, dhe tani mbas dy fjalëve të ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian dhe të dy keynote speakers, fjalën e ka kryeministri zoti Edi Rama.